Të nderuar teleshikues, jemi rikthyer në këtë moment në studio në transmetim të drejtë për drejtë. Do të flasim ngjarjet më të fundit, zhvillimet më të fundit, të cilat ne i kemi transmetuar në kohë reale në televizionin Fox News. Bashkë me ne në studio është edhe gazetari Ermal Vija. Ermal, përshëndetje dhe mirë se erdhë. Përshëndetje, Brikina. Në fakt, sikurse e tham, ka patur zhvillime nga më të ndryshme. Do ta nisim me atë që ka qenë edhe një nga lajmet që është diskutuar gjatë, siç është fakti që prokurorët e çështjes Tahiri kanë udhëtuar në Katania për të marrë në pyetje grupin Habilaj, por edhe Mojsi Habilen, por edhe grupin në tërësi, pra edhe personat e tjerë siç është Meridian Sulaj, por edhe Nezar Seiti. Përse vjen kjo lëvizje e prokurorisë në këtë moment? Atëherë, prokurorët e çështjes siç janë Vladimir Mara dhe Besimaj Dërmata, dy prokurorë që kanë nën hetim ish ministrin e Brendshëm Saimir Tahiri, lëvizjen e fundit që kanë kryer është ajo udhëtimit në Itali drejt prokurorisë së Katanias për të marrë në pyetje anëtarët e bandës Habileve, apo siç quhen tashmë, siç është Mojsi Habilaj, i cilësuar si kreu i grupit, Nezar Seiti dhe Meridian Sulaj. Prokurorët e çështjes, pra Mara dhe Dërmata, i kanë bërë vizitën, le të themi, në prokurorinë e Katanias për të marrë në pyetje këta persona pasi përgjimet e bëra publike tashmë qoftë nga mediat italiane, qoftë edhe nga shqyrtimi i hetimeve për bandën e Mojsi Habilajt, bien në sy apo shfaqen përgjime ku përmendet emri i ministrit të Brendshëm Saimir Tahiri. Për të bërë, prokurorët shqiptar kanë shkuar disa herë, kanë kërkuar disa herë informacion nga pala italiane, ku ata janë përgjigjur dhe përmes letër porosive, por lëvizja e fundit e tyre bëhet për të administruar nga afër apo për të marrë nga afër përgjigjet e personave të cilët dyshohet se kanë përmendur disa herë gjatë përgjimeve emrin e ish ministrit të Brendshëm Saimir Tahiri, ku i kanë ofruar, le të themi, dhurata, kanë blerë kostume, kanë marrë bijuteri për ish ministrin e Brendshëm Saimir Tahiri, ku e kanë dhuruar dhe familjarëve. Për gjitha këto, për t'i prekur nga afër dhe për të marrë dëshmitë e këtyre personave, dy prokurorët e çështjes, Vladimir Mara dhe Besimaj Dërmata, kanë, le të themi, kanë shkuar pranë prokurorisë së Katanias për të patur dëshmitë e tyre të administruar dhe më pas për të ardhur për t'i patur. Pra nuk do të merren në pyetje vetëm Mojsi Habilaj, por edhe anëtarët e tjerë të grupit, apo? Siç është Meridian Sulaj dhe Nezar Seiti. Meridian Sulaj ky është personi për cilin prokuroria e Katanias ka vendosur le të themi, një përgjues në mjetin e tij dhe janë bërë përgjime ambientale aty ku është dëgjuar emri i ish ministrit të Brendshëm Saimir Tahiri, ku përmenden nga Meridian Sulaj dhe nga persona të tjerë, të cilët kanë shkuar të marrin dhurata, kanë blerë dhurata, siç është kostumi Hugo Boss që përmendet në përgjime italiane, apo dhe bijuteri, të cilat i kanë blerë. Kanë ardhur dhe letër porosit. Kanë ardhur dhe letër porosit nga shteti italian, por avokati i mbrojtës i ish ministrit të Brendshëm Saimir Tahiri ka ngritur pretendimin që këto përgjime nuk vërtetojnë që kostumi Hugo Boss jetë blerë për ish ministrin e Brendshëm Saimir Tahiri, pasi sipas tij nuk korrespondojnë datat. Për gjitha këto dhe për veprimet tjera hetimore, prokurorët e çështjes kanë shkuar pranë prokurorisë së Katanias për të patur, le të themi, dëshminë e këtyre personave dhe për ta administruar. Ndërkohë, Nezar Seiti, cilësohet si financieri i bandës Habilajve, le të themi në thonjza financieri i bandës Habilajve, por Nezar Seiti ka qenë një nga personat i cili, le të themi, bënte administrimin e kanabisit kryesisht në Shqipëri, merreshe pasaj me transportimin e kanabisit nga brigjet shqiptare drejt brigjeve italiane, jo me transportimin vetë si skafist, por administronte, le të themi, gjithë lëvizjet e skafeve që bëheshe koordinimi pra të lëvizjeve nga brigjet shqiptare drejt brigjeve italiane. Kujtojmë këtu që Nezar Seiti fillimisht ka patur, le të themi, një çështje për Nezar Seitin, pasi ekstradimi i tij është kryer, ka krijuar buj ekstradimi i Seitit nga Shqipëria drejt Italisë, pasi konsiderohej si një nga personat kyç. Për këtë, prokurorët kanë udhëtuar drejt Katanias për patur dhe dëshminë e tij dhe administrimin e kësaj. A kanë patur ata të dhëna të reja, apo përveç këtyre që ne përmendëm deri në këtë momente, kanë të dhëna të reja? Të dhënat janë ato, pra dëshmitë e letër porosive, të gjitha këto të administruara nga prokurorët e çështjes, por për të patur tjera informacione apo edhe indicie të tjera kanë udhëtuar për të qenë në prokurorinë e Katanias, atje ku qëndrojnë dhe personat të ndaluar. Dhe për të bërë të mundur administrimin e gjithë dëshmisë të tyre. Ndërkohë, nga ana tjetër është dhënë vendimi për masën e sigurisë arresti shtëpiak për ish ministrin e Brendshëm Saimir Tahiri. Madje ka patur edhe komente të shumta. Vetëm një ditë para se të mbajë seanca është folur nga ana e ambasadorit të Shtetit Bashkuar të Amerikës Donald Blum lidhje edhe me atë që ai ka thënë se gjykata duhet të veprojë nisur nga provat dhe jo mbi presionet që mund t'i ushtrohen pra gjykatës në këtë rast. Cila ka qenë edhe argumenti i gjykatës pasi është dhënë masa e sigurisë pra që tetohet i lirë ish ministri i Brendshëm Tahiri? Atëherë, për
Ta nisim fillimisht ka qenë apeli i krimeve të rënda vendosi që ish ministri i Brendshëm SAIMIR TAHIRIT hetohet në masën mos hetohet në masën e sigurisë arrest shtëpie, po të hetohet në gjendje të lirë. Pas këtij vendimi, por para këtij vendimi ka qenë avokati mbrojtës i ish ministri i Brendshëm SAIMIR TAHIRIT, i cili ashtu siç dhe ju e përmendët, fillimisht në momentin që para se të niste seanca, rreth orës 13:30 minuta, ka dhënë një deklaratë për mediat ku ka dashur të komentojë le të themi deklaratën e ambasadorit Donald Lu. Avokati mbrojtës i ish ministrit TAHIRIT fillimisht e ka ndarë le të themi deklaratën e ambasadorit Lu në dy pjesë. Pjesën e para e ka quajtur si fjalë apo si komente dhe opinione, ku ka disa persona që sipas avokatit mbrojtës në dëshminë e tij që në deklaratën e tij që ka thënë për mediat, ai është shprehur që fillimisht ka opinione dhe mendime që duan ta shikojnë ish ministrin e Brendshëm SAIMIR TAHIRIT pas hekurave. Dhe pjesën e dytë është gjykata dhe faktet e gjykatës që apo dhe vendimet që gjykata duhet marrë duhet të jenë vendime të drejta. Avokati ka dashur të ndaloj tek pjesa e dytë, pasi është shprehur që ky është dhe pjesa ku unë dua të ndaloj, pasi unë jam një jurista dhe dua të ndaloj vetëm te pjesa e dytë. Avokati ka thënë që nëse gjykata do të vendosë mbi fakte dhe prova reale, atëherë klienti im do të jetë i lirë. Ashtu si dhe kundër dhe ndodhi që gjykata vendosi që ish ministri TAHIRIT të hetohet pas një mas sigurie. Nga ana tjetër nuk është se ka patur prova të reja apo jo në këtë seancë që është mbajtur. Pse një trup gjykuese vendos që ta mbajnë arrest shtëpie dhe një trup tjetër gjykuese vendos ta lirojë ish ministrin e Brendshëm TAHIRIT? Se ndodh kjo? Atëherë ka qenë gjyqtarja, nëse i kthehemi historisë, ka qenë gjyqtarja Liliana Baku, e cila vendosi në 12 maj të këtij viti që ish ministri i Brendshëm SAIMIR TAHIRIT të hetohet në masën e sigurisë arrest shtëpie. Ka qenë prokuroria e krimeve të rënda fillimisht që kërkoi që ndaj ish ministrit caktohet masa e arrestit me burg, por gjyqtarja vendosi që ai të hetohet në masën e arrestit shtëpiak. Ndërkohë, këtë vendim e apeloi ministri i Brendshëm TAHIRIT përmjet avokatit të tij mbrojtës dhe më pas treshja e gjyqtarëve të apelit, që është Femi Petku, Saida Dollani dhe Sokol Binaj, vendosën që ndaj TAHIRIT mos ketë asnjë masë sigurie. Argumenti që ka patur gjykata për vendimin e dhënë është sepse TAHIRIT nuk përbën asnjë rrezik largimi, pra nuk ka pse të qëndrojë në një masë sigurie, pasi sipas argumentit të gjykatës, ish ministri TAHIRIT nuk mund në asnjë moment nuk mund të largohet nga Shqipëria. Këtë edhe vetë TAHIRIT e ka argumentuar gjatë fazës në momentin kur gjykata ka vendosur arrest shtëpie, por nuk është marrë që në seancën e parë të gjykatës së shkallës së parë për krime të rënda, por nuk është marrë parasysh nga gjyqtarja Liliana Baku. Një fakt i tillë është marrë parasysh nga treshja e gjyqtarëve që unë i përmenda, që janë Femi Petku, Saida Dollani dhe Sokol Binaj, që kanë argumentuar që ish ministri i Brendshëm SAIMIR TAHIRIT nuk mund të largohet nga Shqipëria, pra nuk mund t'i fshihet hetimet. Nuk mund t'i fshihet hetimeve. Pse e them këtë? Pasi dhe vetë ish ministri ka argumentuar në gjykatë që në kohën kur ai fillimisht është vendosur në hetim nga prokuroria e krimeve të rënda, është larguar fillimisht drejt shtetit gjerman dhe është kthyer sërish. Kujtojmë këtu, në mos jemi gabuar, udhëtimi i TAHIRIT ka ndodhur në dhjetor të vitit të kaluar, ai është në atë kohë mbante edhe mandatin si deputet i Kuventit të Shqipërisë, por është edhe pse ishte në hetim, është nisur drejt Gjermanisë, në fali, ka qëndruar për 3 ditë aty, pas është kthyer sërish në Shqipëri. Ky ka qenë edhe një argument i treshjes së gjyqtarëve. Një argument tjetër ishte fakti që ish ministri i Brendshëm SAIMIR TAHIRIT nuk është një person i rrezikshëm, gjithmonë sipas argumentit të gjykatës, dhe për këtë nuk mundet të hetohet në efektin e një mase sigurie. Masa e sigurisë ndaj tij është një masë, le të themi, një nga masat më të forta të sigurisë. E para është ajo e arrestit me burg, ndërsa e dyta është kjo e arrestit shtëpiak. Dhe sipas gjykatës është person pa një rrezikshmëri të lartë shoqërore dhe për këtë nuk mundet që të hetohet në një masë sigurie. Dhe për këtë vendosi heqjen e masës sigurisë. Këto kanë qenë, le të themi, edhe 2 argumenta kryesorë. Argumenti tjetër që është bazuar gjykata ka qenë që ish ministri i Brendshëm TAHIRIT në momentin që ndodhet nuk mund të prish provat, pra nuk mund të prish provat e prokurorisë apo nuk mund të ndikojë tek persona të tjerë të cilët mundet të ndihmojnë atë për të prishur provat, të cilat tashmë prokuroria, le të themi, i ka në administrim. Këto kanë qenë edhe 3 argumentat kryesorë të vendimit të gjykatës së apelit, e cila vendosi të shfuqizojë masën e arrestit shtëpiak. Mirë, tashmë që edhe gjykata është marrë vendimin nga apeli i krimeve të rënda dhe që nuk është më sikurse e the edhe ti në masën arrest shtëpiak, pra hetohet në gjendje të lirë SAIMIR TAHIRIT. Në momentin që shqyrtimi i çështjes në themel ish ministrit do të gjykohet me të njëjtën masë, si do të veprohet? Atëherë, për momentin pritet që është prokuroria për krime të rënda, e cila do të vendosë nëse do t'i bëjë rekurs
masës në do të bëjë rekurs vendimit të apelit ose jo, dhe nëse vendos prokuroria që të kryejë rekurs, atëherë do të shihet edhe vendimi i gjykatës së lartë, e cila do të vendos nëse Saimir Tahiri do të vazhdojë të hetohet në gjendje të lirë apo do të hetohet në një mas tjetër sigurie. Kujtojmë këtu, unë e përmenda edhe pak më herët, prokuroria për krime të rënda gjatë gjithë kohës ka kërkuar që ish ministri i brendshëm Saimir Tahiri të hetohet në masën e sigurisë arrest me burg, qoftë në shkallën e parë, të njëjtën kërkesë ka pasur, e njëjta kërkesë ka qenë dhe në apel ku prokurorët e çështjes që përfaqësonin çështjen kanë kërkuar që ish ministri i brendshëm Saimir Tahiri të hetohet në masën e arrestit me burg, por nëse këtë vendim besoj që prokuroria sërish do t'i bëjë rekurs në gjykatën e lartë dhe pas vendimit të gjykatës, atëherë do të vendosë se me çfarë mase do të hetohet ish ministri Tahiri. Për momentin, nëse vazhdon të jetë me në këtë lloj situate ku ndodhem, ish ministri do të hetohet në gjendje të lirë. E qartë, mirë, në fakt, për të kaluar në të tjera zhvillime që ne i kemi marrë dhe kemi patur gjatë ditëve të fundit, është pikërisht edhe ndalimi i Albert Veliut, pra ai që ishte quajtur si dëshmitari X në Kosovë. Pse ka ardhur ndalimi i Albert Veliut? Ka qenë një kërkesë, ka patur një kërkesë nga Shqipëria për këtë gjë? Ka patur zhvillime, le themi, të vrullshme për Albert Veliun apo për personin e cilësuar si dëshmitari X dhe në djenin time, fillimisht Albert Veliu është larguar nga Shqipëria përmes kufirit, është larguar normalisht si çdo qytetar dhe ka kaluar kufirin vetëm me një kartë identiteti, pasi në bazë të marrëveshjes që ne kemi me shtetin e Kosovës, qytetarët mund të lëvizin edhe me kartë identiteti. Më pas ka shkuar në Kosovë, atje ku edhe është ndaluar nga autoritetet kosovare, të cilat pasi e kanë konstatuar personin, bëshe fjalë për Albert Veliun, ky i fundit ka kërkuar, në djenin time ka kërkuar azil politik, strehim politik. Dhe pas kësaj, autoritetet kosovare kanë komunikuar me policinë shqiptare dhe me autoritetet shqiptare. Dhe komunikimi i parë apo biseda e parë që ka bërë vetë Veliu është që ndiheshe i rrezikuar në Republikën e Shqipërisë, në Shqipëri, dhe për këtë ka kërkuar që të largoheshe drejt një vendi tjetër. Me njerë pas kësaj, kanë qenë autoritetet kosovare që kanë komunikuar me autoritetet shqiptare, fillimisht që thash me policinë, dhe më pas policia ka komunikuar me prokurorinë për krime të rënda, pasi për Albert Veliun ka nisur hetime apo verifikime, le themi, nga prokurorët e krimeve të rënda, ku pas komunikimit është shprehur që personi Albert Veliu ka kërkuar, le themi, strehim politik apo azil politik në një vend të Bashkimit Evropian. Përgjigjja e prokurorisë së krimeve të rënda, jo zyrtarisht gjithmonë kjo pjesë, është që mbi Veliun nuk ka patur asnjë urdhër ndalimi, nuk ka patur asnjë, nuk ka qenë person në kërkim, por ka qenë person i cili jep deklarime apo ka djeni për rrethanat për një ngjarje. Ende nuk është pjesa tjetër kryesore për të theksuar është që vetë Veliu nuk është ende një person në hetim, por është një person në cilësinë e deklaruesit apo një person që ka djeni për rrethanat e ngjarjes. Besoj për Veliun ka qenë prokuroria e krimeve të rënda që ka nisur fillimisht verifikimet pas audio përgjimit të bërë publik nga Partia Demokratike, dhe me njërë pas kësaj kanë nisur edhe, le themi, informacionet ka qenë pala kosovare, ku ka kërkuar informacion qoftë në policinë shqiptare, qoftë në prokurorinë e krimeve të rënda, se në çfarë statusin ndodhet Albert Veliu. Përgjigja, si që të thash, ka qenë që vetë prokurorët janë shprehur që ndaj tij nuk ka asnjë mas ndalimi, por është thjesht person që jep deklarime në cilësinë e një personi deklarues, pra jo një personi në hetim. E qartë, mirë, ndërkohë prokuroria e krimeve të rënda gjithashtu ka kërkuar që të bëhet një hetim për sa i përket audio përgjimit, nëse është i vërtet ose jo, dhe në të njëjtën kohë për kallëzim të rrem ndaj 3 personave që kanë bërë publik, siç ishin 2 deputetët e Partisë Demokratike dhe këshilltari ligjor i Partisë Demokratike. Në çfarë fazë janë këto hetime tashmë? Pra, për ta prekur më gjerë në këtë pyetje, fillimisht ka qenë një, le të themi, një pas publikimit audio përgjimit nga Partia Demokratike, ku shfaqej Albert Veliu apo ndryshe si quhet tashmë dëshmitari X, ku ky i fundit pretendon që ka biseduar me vllajin e ministrit të brendshëm, me zotin Agron Xhafaj, ka biseduar për trafikimin e një sasie kanabisi, kanë nisur edhe verifikimet e prokurorisë së krimeve të rënda. Menjëherë pas bërjes publike të audio përgjimit, ka qenë prokuroria për krimet e rënda që ka nisur verifikimet dhe ka regjistruar për veprën penale të trafikimit të lëndëve narkotike, por pa regjistruar asnjë emër konkret. Pavarësisht se në audio përgjimin të cilin edhe televizionit tonë e ka bërë publik, pavarësisht se aty përmendeshin disa emra, ishin disa persona të cilët ishin të implikuar, por prokuroria për krimet e rënda nisi me njërë verifikimet. Ndërkohë, ditën kur është bërë publik dhe audio përgjimi, në prokurorinë e Tiranës, Agron Xhafaj, personi apo
vllai i ministrit të brendshëm ka shkuar dhe ka bërë një kallëzim në prokurorin e Tiranës, ku kallëzonte, siç e thati dhe ju, 2 deputetët e Partisë Demokratike dhe zoti Gazmend Bardhi për kallëzim të rem. Aty zoti Xhafa pretendon që gjatë gjithë kohës në audio përgjim shfaqej zëri një personi që ai pretendon që nuk është zëri i tij. Për këtë ai ka bërë edhe një depozitim të zërit në prokurorinë e Tiranës dhe më pas dosja është bashkuar nga prokuroria e Tiranës, ka shkuar në prokurorinë e krimeve të rënda, qoftë kallëzimi i rem, qoftë edhe trafikimi i lëndëve narkotike. Prokuroria e krimeve të rënda pas marrjes zërit të zotit Agron Xhafaj ka nisur, le të themi, ka nisur verifikimin e audiopërgjimit nëse ai është i vërtetë ose jo. Për të kryer verifikimin e audiopërgjimit, prokurorët e krimeve të rënda kanë kërkuar ndihmën e autoriteteve tuaja. Materiali audiopërgjimit është nisur për ekspertizë në një laborator në Rom dhe pritet që nga momentin në moment pasi të kryet audiopërgjimi, pasi ka pretendime qoftë nga Partia Demokratike, qoftë dhe nga opozita, që audiopërgjimi është i vërtetë, ndërkohë që vetë zoti Xhafaj, pra zoti Agron Xhafaj, ka ngritur një padi ku kallëzon 2 deputetë të Partisë Demokratike dhe zotin Gazmend Bardhi për kallëzim të rem, pasi pretendon që zëri nuk është i tij. A nuk duhet marrë zëri i Agron Xhafajt për të bërë një krahasim nëse vërtet ishte zëri i tij ose jo? Edhe kjo është një tjetër lëvizje prokurorisë e cila duhet që të kryente, le të themi, të merrte administrimin e zërit të zotit Xhafaj dhe më pas të bënte krahasimin nëse ai është i vërtetë ose jo. Por për të vazhduar më tej, zoti Xhafaj ditën kur ka bërë kallëzimin në prokurorinë e Tiranës, një ditë më pas është nisur drejt Italisë, pasi e gjitha këtu ndodh ku ai ka qenë i dënuar në shtetin italian, pasi në vitin 2002 ka qenë i dënuar me 7.2 vite burg për akuzën e trafikimit të lëndëve narkotike dhe menjëherë pas kësaj ka shkuar drejt Italisë ku ka kërkuar që të kryet ekzekutimi i vendimit apo të përballet me vendimin e autoriteteve italiane, të përballet me drejtsinë italiane. Vetë zoti Xhafaj në dijenin time ndodhet në ambientet ndodhet në një burg në Rom dhe pritet që fillimisht të shqyrtohet dosja ndaj tij, të hapet, le të themi, dosja ndaj tij dhe më pas të kryet dhe ekzekutimi i vendimit. Por kujtojmë këtu që zoti Xhafaj është dënuar me 7.2 vite burg me vendim të formës së prerë. Por në bazë të marrëveshjeve ekzistojnë disa mundësi që zoti Xhafaj mos kryej dënimin për 7.2 vitesh burg, por fillimisht të ketë një ulje prej rreth 4 vitesh dënim dhe më pas do shikohen dhe pozicionet e tjera të tij në raport me drejtsinë, sa ka qenë bashkëpunues apo jo, pasi ka pretendime që vetë zoti Xhafaj ka kërkuar disa herë që të udhëtojë drejt Italisë dhe aty le të themi të përballet me drejtsinë italiane, por nuk i është bërë kjo, nuk i është lejuar kjo mundësi që ai të udhëtojë drejt Italisë dhe të përballet me autoritetet italiane. Gjitha këto janë pretendime të palës mbrojtëse të zotit Xhafaj dhe pritet që në ditën e vijimit dhe të shqyrtohet edhe le të themi kërkesa e tij. Ndërkohë, në bazën e të ligjit antimafia, çfarë hetimesh po kryen për Agron Xhafaj? Na preket edhe ministri Fatmir Xhafaj nga ky ligj? Atëherë, menjëherë le të themi pas publikimit të këtij skandali, por edhe për dënimin për cilin e folën, për dënimin për 7.2 vitesh burg, zoti Agron Xhafaj, vllai i ish-ministrit të brendshëm, akuzohet, siç e thash edhe pak më herët, për trafikim të lëndëve narkotike dhe është dënuar për këtë pjesë me 7.2 vite burg. Pas kësaj ka qenë prokuroria e krimeve të rënda, e cila në një njoftim zyrtar të 2 ditëve më parë, ne e kemi transmetuar edhe nëpërmjet kronikave tona në televizionit ton, prokuroria e krimeve të rënda ka nisur hetimet për verifikim pasuror të zotit Xhafaj. Çka do të thotë që në bazë të ligjit antimafia, jo vetëm gjitha pasuritë e zotit Agron Xhafaj, por edhe pasuritë e familjarëve të tij do të kalojnë në sit apo në verifikimin e prokurorëve të krimeve të rënda, duke prekur edhe në këtë lloj forme edhe ministrin e brendshëm zotin Fatmir Xhafaj. Pritet fillimisht prokurorët e krimeve të rënda do të kryejnë verifikime dhe pas verifikimeve nëse konstatohet që në emër të zotit Xhafaj ka pasuri, qoftë pasuritë të tundshme apo të patundshme, të cilat nuk justifikojnë burimin e të ardhura, fillimisht do të vendosen në sekuestro të prokurorëve të krimeve të rënda, dhe më pas do të kalojnë me vendim gjykate nëse ato do sekuestrohen apo jo. E qartë. Mirë, Ermal, unë të falenderoj shumë që ishe me ne në studio për shpjegimin që na bëre, por edhe për informacionet që na sjell në studio. Faleminderit, Brikena. Të nderuar teleshikues, ne kemi ardhur këtu në fund të kësaj hapësire, ju falenderoj edhe juve për vëmendjen tuaj.